që perfeksion. Unë i bie që të jem nga ato të paktët njerëz ndoshta, si di tash ti kujtoj gjithë statistikat sa njerëz e kanë përshkruar atë jetën asaj godine me, si thosh, dy breza. Unë i bie që bashkë me timë më 60 apo 37 unë i bie të jem gati 100 vjeç që jetojmë aty, ëh, brenda asaj godine. Si vendosje me prezencë në punë, me krimtari e tjera tjera. Problemi është që ta shoh këtë fenomen, sepse tash komente dhe përshkrime të kësaj gjë ka nga më të ndryshmet. Janë thënë fjalë që kjo godinë është bërë nga italianët me 15-20 vjet maksimumi të drejtë ekzistence. Por ka dhe mendime që nga dalin këto mendime, janë të verifikuara apo s'janë të verifikuara. Në qoftë se e para do të ishte saktë ky lloj mendimi, do të ishte saktë kjo e dhënë. Dhe kjo godinë që ne kemi pasur tash 75 vjet i bie afërsisht, në qoftë se kjo godinë që në sensin e mbushjeve, në sensin e tavaneve, në sensin e koridoreve, shkallorave kur ne hyjmë dalim si zone e mbrapa e aktorëve, po themi. Këto janë gjërat me të vërtet konsumuara. Të nuk e verifikoj, nuk kam unë i mundur që ta them unë si specialist që me të vërtet kjo godinë në sensin arkitektonik dhe të aspektit të mbajtjes, të kolonave të betonit, e mban këtë gjë dhe mundet të rikonceptohet, të rifreskohet, sigurisht në këtë vend, por me këtë lloj forme, mundet të qëndronte. Por në qoftë se do të vërtetohesh që këto gjërat bazike, nuk e premtojnë këtë gjë, atëherë sigurisht duhet të kalosh në një godinë, dhe atëherë do të ishte e mundshme pa diskutim që të kalojmë një godinë të re, absolutisht teatr dhe vetëm teatr. Kam qenë në atë kohë, e më pas, e sot e gjithë ditën që kull bashkë me teatr, me thënë të drejtën, nuk më ka pëlqyer, nuk më ka joshur asnjëherë, nuk më ka kaluar asnjëherë në përmendje që mund të ekzistojë, sikur të thjesht të bazohemi ke logjika që të kryeqytetet e Evropës, të gjitha godinat nacionale janë godina në vete, godina me një fishmëri, me elegancë.